Gjysëm shekulli i bardh i amanet, e ruajtje soli kulturën shqiptare, soli këngë burimore shqipe, ku ju këndua trimave, martirëve të kombit, ruajti me fanatizëm doket e zakonet, i dha jetë gjithçka që frymonte shqip, edhe në kohët më të vështira. Është kjo shoqëria kulturore artistike Lulet e Malësisë, e cila gjithçka nga puna e saj ka dokumentuar për 25 vite edhe pse zanafillin e ka plot 50 vite më parë në fshatin heroik të Sërmnovës. Me rastin e shënimit të gjysëm shekullit nga ekzistimi, kjo shoqëri ka organizuar në Sërmnov një manifestim të begat artistik. Manifestimi u hap me valën e shqiponjave nga valltarët e shoqërisë dardanët nga Saraj i Shkupit. Në manifestim u promovuan tre këngë shqipe kushtuar Apsodit mbarkombëtar Aziz Aliu, Ismail Mehmedit komandant Fishekut dhe Përgjem Gustivari. Manifestim është promovuar edhe libri monografik për Lulet e Malësisë. Malësia e Gostivarit, gjysëm shekulli histori arti, mbante titullin ky libër, në të cilin janë të fotodokumentuara ngjarjet më të rëndësishme të trashëgimisë kulturore të Malësisë së Gostivarit. Kryetari i Luleve të Malësisë, Luan Veliu, i cili është edhe autori i librit monografik, tha se në marrjen e thatë janë rritur shumë Lulet e Malësisë, disa nga të cilët nuk i kemi në mesin ton, por ishin nismëtarë të shoqërisë kulturore artistike Lulet e Malësisë, dhe që dhanë maksimum për vite me radhë për ekzistimin e kësaj shoqërie. Këtu sot ne jemi në 25 vjetorin e themelimit të shoqërisë, 1996-2022, dhe jemi mbledhur jo vetëm Malësia që na rrethon, jo vetëm nga fshatrat përreth, por edhe nga qytetit dhe institucionet të ndryshme na kanë ardhur për të ndjekur këtë program voluminos i cili ka rëndësi të veta me tre këngë të reja, me tre këngë që janë përgatitur ankas për këtë manifestim. Bëhet fjalë për Rapsodin e njohur mbar kombëtar Aziz Aliun, për Ismail Mehmedin, komandant Fisheku, dhe për Xhem Gostivarin. Manifestimi për shënimin e këtij përvjetori të Luleve të Malësisë ishte zgjedhur të mbahej në periudhën kur në vendlinjen ndodhen bashkëqytetarët, prej ku Veliu tha se ka ardhur koha që stafetën e drejtimit të shoqërisë ta merr rinia. Ai apeloi edhe institucionet për mbështetje më të madhe të shoqërive kulturore shqiptare. Sigurisht që kam mesazh, pasi edhe shpeshere kom pontecuar që gjenerata e vjetër duhet të pushon dhe 25 vitet e arshme, 50-at apo 100 të arshme të vazhdojnë gjeneratat që vinë në vijim, krejt me qëlim që mos të harohet tradita, dokët, fjeli, sharkia, qiftelia dhe valja, sigurisht. Ndërsa për institucionet, uroj që të jenë së më pranë këtyre manifestimeve, nga shkaku se ndikmesa që na japin ata nuk i mbulon këto përmasa që ne organizojmë pikrisht atëherë, kur ne festojmë dhe presim edhe mërgatën tonë të shkëlqyrë, nga e cila unë nga këtu të ju falemderohem për mbështetjen që ja dhanë këti manifestimi, në të cilin do të bëhet edhe promovimi i një libre mbi aktivitetin, libre monografik mbi aktivitetin e shoqërisë 25 vite me radhë, dhe ndihma kryesore e thash më para është nga mërgata jonë. Prandaj, do të lusja që sa më pranë jo vetëm kësaj shoqërie, po të gjitha shoqërive të tjera që mundohen të japin kontributin falas, krejt me qëllim që të zhvillohet diçka në drejtimin e kulturës shqiptare.
Gazetari Bekim Adili nga Kërçova, i cili është bashkautor dhe redaktor i librit monografik të Shoqërisë Kulturore Artistike Lulet e Malësisë, duke folur mbi përmbajtjen e librit, nënvizoi se ndjehet me fat që përmes punës mbi këtë libër është njoftuar me një histori gjysmë shekullore. Malësia shqiptare në përgjithësi, por në rastin konkret Malësia e Kosivarit, ka ruajtur, ka trashëguar ndërshekuj, melosin, ka ruajtur trashëgimin ton kulturore në çdo sferë dhe pore të jetës saj. Në këtë rast dua të veçoj kontributin e jashtëzakonshëm kur rall herë nxjerrim në pa vlerat e nënave tona, ku që aty fillon jo vetëm lindja biologjike e njerëzit, por dhe edukata, ushqimi me ndjenja dhe dashurie për familjen, për vendin, për vendlindjen. Dhe ato të heshtura, por kanë një merit të jashtëzakonshme për mendimin tim. Më vonë kuptohet se ju takon njerëzve ardhshës, patriotëve të vërtet, të cilët kanë qenë edhe themelues të kësaj, sot janë dëshmorë disa nga ato artistë të cilët nuk jetojnë, dhe që u dedikohet ky manifestim kryekput atyre dhe të gjithë plejadës gjysmë shekullore që ka pasur një rrugtim jo të lehtë Shoqëria Kulturore Artistike Lulet e Malësisë si çdo shoqëri tjetër në periudhat e hershme të regjimeve jugoslave. Zanafila e Shoqërisë Kulturore Artistike Lulet e Malësisë fillon në shtator të vitit 1972 në fshatin Sërmnov. Një numër i madh dhe dashës se themelojnë këtë shoqëri në atko, por e njëjta përishë regjimi jugoslav rezultoi si një celule armiqësore dhe si e tilla jo merr urdhër të mos funksionojë në organizimin e eventeve kulturore, të cilat realisht për qëllim kishin ngritjen e frymës ta dhe dashurisë në mesin e popullatës së Malësisë së Kostivarit. Ndryshe, manifestimi është mbyllur me një koktej rasti, të cilin e kishte përgatitur restoran New Albis, pronarët e të cilit me plejardhje nga fshati Sërmnov.